subscribe dhe bëhu shqipfy që t'informohesh i pari. Tuna është me aftësi vokale, nga ato artistet që këngët e saja pëlqehen nga pjesa dërmuese, nga se në tekste e ngurcon të gjithë pasionin e saj, të brendshëm për të cilat ato tek ne si muzikë revolucionare, përgjithsesi shumë të bukura dhe moderne. Tuna merë edhe kohën e duhur për djalin dhe Patrisin. Tuna publikon fotografi të shumta nga momentet e djalit dhe bashkëshortit, dhe pak orë më përpara, një fotografi fantastike të dyve së bashku duke na treguar se shkrihet pas Patrisit dhe djalit. Ne e dim që fëmijët janë dhurata më e mirë e një familje, e ndërsa e shohim teksa voglushi po rritet, këtë momente pasqyrojnë mbrapa suksesin e shëndosh të një familje.